Kur Bashkia ku erion Veliaj vlerësoi Tiranën si një shembull suksesi për integrimin e komunitetit rom dhe atij egjiptian, në konferencën për më shumë edukim dhe mundësi punësimi për romët dhe egjiptianët, ku prezantua projekti Bashkimit Evropian, kur Bashkia ku Veliaj tha se këto komunitete do të marrin mbështetje edhe në bashkitë tjera të vendit. Kemi provuar në Tiranë që kjo kulturë e dhënjes së shansit, e përqafimit, e përfshirjes vlen, e bën qytetin më të mirë, i bën komunitetet më dinjitoze dhe për gjithë vëllezërit dhe motrat tonë rom dhe egjiptian, e bën Shqipërinë një vend ku shohin të ardhmen dhe jo një vend tranzit nga ku duhet shkojmë në një vend tjetër. Edhe në këtë sens Tirana është kjo histori suksesi që shpresoj do përqafohet si koncept edhe në Elbasan edhe në Shkodër, edhe në Vlorë me tre super kryetarë që kemi aty. Veliaj vlerësoi projektin dhe të gjitha nismat e tjera të BE-s, të cilat sipas tij kanë përmirësuar shumë fusha të jetës në vendin tonë. Ndonjëherë është shumë e rëndësishme që të mos bëhemi cinik. Unë e kuptoj që sporti më i madh është thjesht cinik, edhe ti je dyshues, edhe të mendosh që gjithmonë ka një konspiracion pas çdo fije bari. Ky është një grant, kjo është një mundësi për tre bashki. Kjo është diçka që jepet bujarisht, pa vota, pa kërkuar derë mbrapsh, pa kërkuar asgjë. Kështu që duhet i shohim gjërat për ato që janë. Dhe ky është një vullnet i mirë i Bashkimit Evropian. Projekti Inclusive Edu Jobs është një nismë trevjeçare e drejtuar nga Fondacioni Shoqëri e Hapur në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës dhe Qendrën për Veprim Social dhe Inovacion, e financuar nga Bashkimi Evropian. Qëllimi kryesor i projektit është të rrisë përfshirjen e burrave dhe grave, vajzave dhe djemve nga komuniteti rom dhe egjiptian në Shqipëri, me fokus punësimin dhe arsimimin e tyre.